Po ndodh diçka me fëmijët që më duket shumë e rëndë. Po ndjek dy raste në pediatri, raste të vështira. Dhe 10 ditësh temperaturë lartë edhe shqetësime shëndetësore të tjera. Për ata në radh parë, po natyrisht shqetësim shumë i madh edhe për prindërit e tyre. E dini çfarë mësova? Që njëri për fëmijëve ishte me frut. Për të ka vaksinë. Ashtu edhe tjetri. Ndërkohë që mjekët që po ndjekin më thonë që edhe pse janë vetëm 3 vjeç, njëri për fëmijëve e ka mbyllur kalendarin e vaksinimit në 6 muajt e parë të jetës. Pra prindrit nuk i kanë çuar më të ndjekin kalendarin e vaksinimit që 6 muajsh. Po e përsëris, fruthi luftohet përmes vaksinës. Mungesa e vaksinës ka sjellë këtë gjendje dhe pasoja me gjas, jo në këto raste, kanë qenë fatlume në gjithë sistemin e tyre qendror. Kafshët që dalin për media, online, televizione, shumë rradhe dhe flasin pa pikën e përgjegjësisë dhe pa pikën e dijes e të njohurisë për vaksinat e për vaksinimin. Po ju vrasin fëmijët, po ju dëmtojnë fëmijët, po ja u lën fëmijët me pasoja të rënda. Është një tmerr. Kalendari i vaksinimit ka shpëtuar jetë pafund, e ka mbrojtur fëmijë e breza të tërë në këtë vend. Dëgjoni mjekët. Mos dëgjoni idiotët. Dëgjoni mjekët. Idiotët, po ju bëjnë dëm fëmijëve tuaj. Dëgjoni mjekët që duan t'ju shtojnë fëmijët tuaj e zbatoni kalendarin e vaksinimit. E kuptoni se çfarë po i bëni fëmijëve tuaj duke ndërprer kalendarin e vaksinimit. Fund fare. Parajetës fëmijëve parat nuk kanë vlerë, po a e kuptoni se sa po shpenzoni tani? Kur do të kishit bërë një vaksin falas për fëmijët tuaj.